Regjistrohen temperatura të larta në Sidnei. Qytetarët harrojnë masat kundër Covid. Ja çfarë bëjnë. Sidnei ka regjistruar natën e tij të nxehtë të nëntorit. Qyteti regjistroi një temperaturë minimale brenda natës prej 25.4 gradë dhe më pas shkoi 40 gradë gjatë ditës së Dielën. Shtetet e Viktoria dhe Australia e Jugut gjithashtu raportuan rritje të temperaturave gjatë fundjavës. Nëntori ka qenë mjaft i pazakontë në shumë mënyra. Është mjaft e mundshme që të jetë një nga nëntorët tanë më të nxehtë të regjistruar ndonjëherë. Imazhet nga Sidnei tregojnë një turm të madh njerëzve që vërshojnë në plazh. Departamenti shëndetësor i Wellsit të ri jugore ka kujtuar njerëzve që respektojnë masat e distancimit social në mënyrë që të ndalojnë përhapjen e koronavirusit. Thank you.